qytetësh, askush nuk u fshe, askush nuk u fshe, por ju dhe shokët tuaj erdhët dhe zaptuat byron e kuvendit. Zini vende tani dhe për çdo paqartësi ju ftoj edhe një herë. I referohem neni 65.4 e rregullores kuvendit dhe qartësoni ju dhe zonja. Në respekt të zonjave ne lam mbledhjen e byros, po ishit ju që e refuzuat atë. Vazhdojmë, kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Jam prezent, vazhdojmë me votimin e akteve, projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes në lidhje me programin e shkëmbimit të studimeve universitare në Europën Qendrore, ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur, hapet votimi. Atë 76 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën, neni 1 pro kundër abstenimi miratohet, neni 2 pro kundër abstenimi miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hidhet votimin në tërësi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur, hapet votimi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Kalojmë në votimin nën për nën sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro kundër abstenim. Janë dhe zot 3 zotërinjtë prodhues atje në fund. Ja, shikojni, ktheuni prapa dhe mund të shikoni, kthej kokën dhe mund të shikosh. Neni 2 pro kundër abstenim miratohet. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 81/2017 për zonat e mbrojtura. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, hapet votimi. Hapet votimi në parim. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Neni 1 pro kundër abstenim miratohet, neni 2 pro kundër abstenim miratohet, neni 3 pro kundër abstenim miratohet, neni 4 pro kundër abstenim miratohet, neni 5 pro kundër abstenim miratohet, neni 6 pro kundër abstenim miratohet, neni 7 pro kundër abstenim miratohet, 8 pro kundër abstenim miratohet, 9 pro kundër abstenim miratohet, 10 pro kundër abstenim miratohet, 11 pro kundër abstenim miratohet, 12 pro kundër abstenim miratohet, 13 pro kundër abstenim miratohet, 14 pro kundër abstenim miratohet, 15 pro kundër abstenim miratohet, 16 pro kundër abstenim miratohet, 17 pro kundër abstenim miratohet, 18 pro kundër abstenim miratohet, 19 pro kundër abstenim miratohet, 20 pro kundër abstenim miratohet, 21 pro kundër abstenim miratohet, 22 pro kundër abstenim miratohet, 23 pro kundër abstenim miratohet, 24 pro kundër abstenim miratohet, 25 pro kundër abstenim miratohet, 26 pro kundër abstenim miratohet dhe 27 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hapet votimin në tërësi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekti ligji miratohet, këtu mbyllet seanca, seanca e radhës 2 njoftohet.